Motra dhe vëllezër, nderuari komision komunar zgjedhor dhe të nderuara media, dëshiroj të ndaj me ju disa fjalë për këtë moment solem, siç është pranimi zyrtar i postit kryetar i komunës së Gostivarit. Fushata jonë ishte ndryshe, ishte më e gjatë, më sfiduese, andaj dhe fitoria ishte më e madhe dhe jehona e saj ishte aq e fortë sa që shndroi fitoren e Gostivarit në simbol të fuqisë së një populli. Slogani i saj me Gostivarin në zemër. E kështu në zemër ishin dhe janë fëmijët e mrekullueshëm që na mbushin shtëpitë, lagjet e shkollat plot. Në Gostivarin e zemrës time është rinia që ka nevojë për ndihmën tonë. Në Gostivarin e zemrës time janë gjyshrit, prindërit, motrat e vëllezërit që e bëjnë çdo pëllëmb të këtij qyteti, nga fshati më i largët e deri në qendër, tokën më të dashur në botë. Zotohem para Zotit dhe para jush, se do të punojmë me nder, për kushtim e frymëzim për secilin nga ju, e padyshim që do të punojmë me Gostivarin në zemër. Ju falenderoj. Poštovani prisutni, poštovani gosti, predstavnici na verskите zajednici, poštovani sovetnici, poštovani sestri i braća, poštovana opštinska izborna komisija i вие, драги медиуми. Дозволете ми да споделам со вас неколку зборови за овој свечен момент, како што е официјалниот прием на функцијата градоначалник на општина Гостивар. Нашата кампања беше поинаква, беше подолга и со поголем изазов. Затоа и победата беше поголема, а нејзиниот одек беше толку силен што ја претвори победата на Гостивар во символ на силата на еден народ. Името на оваа кампања беше исто како и нејзиниот слоган – со Гостивар во срцето. Така во срцето беа и се децата, прекрасните деца кои ги исполнуваат нашите домови, нашите мала и училишта. Во Гостиварот на моето срце и младината, која има потреба од нашата помош. Во Гостиварот на моето срце се дедовците и бабите, родителите, сестрите и браќата, кои ја прават секоја педа од овој град, од неоддалеченото село до самиот центар на градот, најдрагата почва на светот. Се обврзувам пред Бога и пред вас дека ќе работам со чест, посветеност и инспирација за секој од вас и секако дека ќе работам со Гостивар во срцето. Ви благодарам. Aplauz ka për gjithë, mirë po një aplauz për mediat më të mira që jetojnë në qytet.